Sa njerëz të pështirë. Hasta luego. C'est du 24 carats, la technique de Claude Malin. Edhe me mobilje telefonik se na duhet. Edhe me mobilje telefon telefonik Në telefonik shkon, Jozi dhe janë stepet e përkutëve të Teodor. Dhe Jozi. Se janë stepet na duhet. Si mund t'jesh kaq e paftyrë moj Valbona Mhilli? Qa niveli, o zot. Kur e bëre atë bisedën me Valbonën sot? ë? Cilën bisedë? Me Valbonën, them, sot e kishe? Kë bisedë? Këtë për teze që i ke thënë. Po jo më që kur kam, jo më që kur i kam hyrë në fillim i kam thënë oj teze, s'u kam mami nga puka. Po, po tani Po kjo që kam Valbona e mësu, kjo që përdor. kam mësu me këta që i thonë teze me ngacmu, që unë për atë Allah të madh, e fundit femën në botë, jo këtu, që mund ta ngacmoj, në botë, jo këtu. Po, Dhe tash i vjen ajo që s'ka si mbrohet, do të mu po thot ti që ke ngacmu Valbonën, thot. Dhe ajo që qesh. po sa ajo ka qef ta ngacmojnë mundësisht gjithë çunat e shtëpisë. Valbona. Ngacmojnë Valbonën që minimalisht tu është pa pseudolidhja me Laertin, që s'ka asnjë lloj kuptimi, që i kam dhënë të njëjtur. Dhe ajo tash i bëhet krah atyre me këtë paftyrësi, se ka Shpifje, ka me këtë kamera, ma shpifje, jo po. shpifje, po shpifje ordinere fare. Po më po. Sepse tash keq e mirë, shyqyr që u bë kjo loja dhe u kuptu se kush është figura e Xhenit në këtë shtëpi. Kjo që i kam gatujt vetëm për iftar. Dhe i kam thënë, më thuj kur të kesh iftar, Po, se unë nuk po. agjëroj dot në këtë shtëpi.